kisha diçka që ndaje me Zotin Sule. Që është? Te pjesa e bashkimit që tashmë është gati u lëritse që duhen ngritur komisionet dhe kur gjykata kushtetuese nuk e shikon që përplaset një komision hetimor me vendimet, me hetimet. Nga ana tjetër unë shikoj që ka një përballje të publikut që shikon mënyrën se si funksionon Partia Demokratike, që duke pasur dhe ndihmën e majorancës, propagandës frikshme të propagandës, e shikon Partinë Demokratike vetë sigurisht problem vetë Partia Demokratike në vetvete. Dhe ky është momenti që njerëz të Partisë Demokratike duhet të vi ti bashkoj. Por pra, kam është përshtyte, një thirrje që vjen edhe nga ky koncept i publikut. Por fatkeqësisht ky moment për Partinë Demokratike është ajo pika që e kemi përsëritur herë tjetër. Gjithë kjo pjesë e mbetur në opozitë e ka çuar në kuotat më të ulta në mendimin tim, e u kam thënë edhe herë tjetër që Partia Demokratike ka mbyllë misione. Ashtu si të shikoj ke Partia Socialiste absolutisht që nuk e përballë me gjendjen e vendit. Dhe unë më vjen keq që ne diskutojmë të çështje, për mua e di kush është çështja më e madhe që është sot Shqipëri. Shqipëria s'ka më njerëz që të marrin për ballë. Fakti ngriti Zoti Sula këtë diskutim sot dhe ngriti që në diskutimin që kishte me gardistët atje në terren. Ngriti me të rinë, më merr shumë mirë. Shqipëria s'ka më njerëz. Ka zona të tëra më zhdashur, nuk ka njerëz, më besoni, nuk ka njerëz për bërë punët më të thjeshta. Dhe puna që ne shikojmë dhe kjo që shikojmë në parlament, dhe këtë duhet të them Zoti Sula, duhet ta mendojnë mirë si strategji komunikimi se mund të u kthehet në bumerang. Njerëzit po mendojnë, nuk kanë më njerëz me të punojnë që të bashkëpunojnë. Sofiandoni, por duket në fakt si boshatisja e vendit edhe mungesa e njerëzve, a është produkti i kësaj politikë bërie të keqe dhe të padrejtë? Prandaj pra, për këtë po diskutojmë ne sot. Të dyja këto parti e kanë mbyllur misionin dhe unë do doja një akt madh, por Zoti Berisha me Zotin Rama e shpartalluan gjithçka në 2008, të ulnin pragun dhe të jepnin mundësi partive të reja të përfaqësojnë shqiptarë. Unë e quaj si ogurt mirë këtë të Zotit Sheaj dhe po pres që një e djathët të ketë erën e djathët në Shqipëri. Me si po pres... Keni pritshmëri se të Zotit Sheaj me se duket ka paralemuar diçka në të drejtim, do shta një iniciativ të re politike, një shkëputje nga PD-ja? Kam një pritshmëri për arsyen e vetme që e djathëta kene ka pasur shumë probleme historike, të mbartura. Në vitet 90 ka qenë front, dukesh si e djathtë, po ka qenë front dhe madje kanë artikuluar shpesh më majta se sa Partia Socialiste. Dhe tash më politike kanë qenë po, dhe tani se po çikosh politikën që bën Rama dhe këto majorandë që nuk ka bërë për shoqërinë, ka bërë për individ caktuar edhe për grupe interesi caktuar. Është e ashpër e djathtë Partia Socialiste dhe Zoti Rama po ta shikosh është lideri i një partie të djathtë. Praktikisht. Praktikisht në vizion.